Kryeministri Edi Rama ka qenë sot në Durrës për të prezantuar përpara biznesit të vogël paketën e rezistencës sociale. Për krah të, ka qenë në këtë takim kryetaria e Bashkisë së Durrësit, Emiriana Sako. Gjatë fjalës së saj, kryebashkiake ka shpjeguar ndër të tjera se në paketën fiskale të miratuar vitin e fundit është pasur si prioritet ndryshimi i tarifave vetëm në aspektin e pastrimit të qytetit. Në vlerësimet tona të paketave fiskale që kemi miratuar të paktën vitin e fundit, kemi pasur si prioritet ndryshimin e tarifave vetëm në aspektin e pastrimit të qytetit, pra vetëm tarifën e pastrimit, sepse kjo patjetër është një çështje shumë e domosdoshme për Durrësin. Durrësi është një qytet turistik i cili ka shumë kërkesa, ka kërkesa të cilat duhet patjetër nëpërmjet tarifave të bëhet e mundur të realizohet kjo përshmëri që kemi ne për qytetarët dhe për turistët që do të vizitojnë në qytetin tonë. Dy janë sfidat më të afërta për drejtuesen e autoritetit vendor Sako, sezonin turistik dhe transporti urban. Në këtë moment, dy sfida që unë shikoj si, ose vështirësi që shpresoj që ne do të kemi edhe vazhdimësin pa tjetër të bashkëpunimin me qeverinë shqiptare edhe me instrumentet që ne kemi si bashkia e Durrësit, janë sfidat përsa i takon sezoni turistik, ku fatmirësisht nga kontaktet që unë kam patur me biznesin e kësaj fushë, me operatorët turistik, ne nuk kemi aktualisht asnjë anullim si destinacion për Durrësin, që kjo do të thotë nuk prek direkt biznesin tuaj, por prek indirekt, sepse ne dim shumë mirë që çdo biznes në qytetin ton varet shumë nga sezoni turistik dhe nga mbarvajtja e atij. Dhe sfida tjetër që në një farë mënyrë ne morëm përgjigjet nga ministri sot, është ajo e operatorëve të transportit urban, të cilët janë ndeshur edhe me një sfidë gjatë vitit 2020, gjatë pandemisë ku patëm një mbyllje totale në qytet, dhe shpresoj që me komunikimin tonë vazhdueshëm do të kemi mundësi që të bëjmë të mundur që të zgjidhim këto probleme dhe të kemi mundësi që të zbejmë sa më shumë efektet negative që ka ky konflikt në Europë sot. Në takimin e zhvilluar midis kryeministrit Rama dhe përfaqësuesve të biznesit të vogël të qytetit bregdetar, ka qenë e pranishme dhe ministrja e financave dhe ekonomisë Delina Ibrahimaj.